Protestat e zhvilluara së fundmi kundër investimit të planifikuar në Zvërnec kanë sjellë reagime nga kompania fituese dhe investitorët. Fillimisht hoqën telat me gjëmba, ndërsa prej 2 ditësh në zonën e hidrovorit dhe në Zvërnec, aty ku më parë qëndronin roje, porta është hapur dhe asnjë punonjës sigurie nuk është i pranishëm. Blu Televizion ka parë nga afër situatën në zonë ku porta e hapur u ka kryer mundësi edhe turistëve me motor që ta vizitojnë nga afër këtë hapësirë. Unë jam nga Gjermania, jemi duke bërë një tur në Shqipëri dhe sot jemi këtu duke shëtitur me motor. Më pëlqen gjithçka këtu, është vend i bukur. Edhe unë jam nga Gjermania gjithashtu. Një tur disa ditor në Shqipëri dhe në Vlorë kemi ardhur sot, po vizitojmë disa vende me një shëtitje me motor. Më pëlqen, po është shumë mirë. Po, më pëlqen me të vërtet. Edhe deti është shumë i bukur. Io sono di Sciacca, Italia. Ndërsa unë jam nga Italia. Jo, nuk isha ardhur më parë këtu në Shqipëri. Jemi duke bërë këtë tur me motor për gjatë vizë bregdetare. Ngjason pak me Italinë, më pëlqen shumë. Ndoshta do të rikthehen patjetër, pse jo? Shumë bashkëmoshatar të mi, por edhe bashkëanëtar janë rikthyer pas vizitës së tyre të parë në Shqipëri. Molto simile all'Italia comunque. Rrethimi i zonës në Zvërnec ka sjellë reagime nga ambientalistë dhe qytetarë të cilët kanë kundërshtuar ndërhyrje në këtë zonë duke kërkuar më shumë transparencë dhe respektim të hapësirave natyrore.